Bom, domingo dia tem que para o que hoje para ter essa chuva que se visitou. Pronto, branda salas, branda parte luta, branda território, salas para melhorar. E o que não se visitou para o dia do punimento, te luta, para o dia do punimento, é salas para melhorar. Bazuar në një urdhë që ka ardhur, por nuk e lejohet të bëni protestën këtu para sallës. Se je, i keni hyrë si vizitor. Nuk e lejon rregulli. Si rregull? Rregulli i kryesisë komunale. Të lutem, të lutem. Të lutem zotri. Ky është institucion kushtetut. Të lutem zotri. Ky institucion ka për ekzistimin e materialet patjetër do të marrë materialet. Ti lutem kamerat në ditë se kamon si do na vend prapë.